U rikthyem përsëri në studio pasi që edhe ndoqëm fleshin e orës 9:05 këtu në televizionin Shenja, më konkretisht si çdo ditë tjetër që kemi mysafir të ftuar në studio dhe me të cilët diskutojmë tema ndryshme. Sot do të ju prezantojmë një material të përgatitur nga Arjan Demolli, i cili së bashku me ekipin e televizionit Shenja ishte në Zvicër dhe realizoi një material ku bëhet fjalë për shoqërinë artistike kulturore Kërçova në Zvicër, e cila kontribuon në veshjen, në këngën, në vallet shqipe. Më konkretisht, le të ndjekim kronikën në vazhdim dhe rikthehemi përsëri në studio. Përshëndetje shikues të emisionit ton, jemi në Zvicër, jemi në ambientet e shoqatës Kërçova. Në këto ambiente ku ne do flasim me pjesëtarët e kësaj shoqate dhe afër meje është kryetari i shoqatës Kërçova. Përshëndetje zoti Begzat. Është kënaqësi që sot jemi në ambientet e shoqatës tuaj. Faleminderit shumë Arjan, përshëndetje edhe ju. Faleminderit që keni ardhur këtu kene të na vizitoni. Unë pikë së pari do t'u falenderoj shumë që në keni marrë këtë iniciativë të vini të na vizitoni edhe të shihni se edhe na shqiptarët, sidomos na kërçovanët, jemi duke mbajtur gjallë vetveten me aktivitetet tona sa kemi mundësi. Sa kohë ka që është krijuar kjo shoqat? Mund na tregoni pak më tepër? Po sigurisht, kjo shoqat është e krijuar që pin 2008, është gati 8 vjet se funksionon. 4 vjet përpara ka qenë kryetar Gjani Gjambazi. 4 vjet përpara ka qenë një tjetër zotëri, por si bëhet përzgjedhja e kryetarit? Ka zgjedhje? Sa pjesëtar jeni në këtë shoqat? Dhe cilët janë ata që votojnë për një kryetar në shoqatën tuaj? Po sigurisht ne kemi pas zgjedhje, mbas 4 vjeç. Tani aty ata zgjedhjet e para ishin shumë kështu të rregullta, normal, edhe u bën me votime, a? Atë kohë unë u zgjodha nën kryetar, në bazë të pikave që mora, bashkë me shokun tim Islam Spajeju, na u bëm kryetare, që një u bëm kryetare. E, në vazhdimësi, përse unë pas taj ku erdhën të zgjedhjet e reja, duheshte, a ishte një marrëveshje me shoqatës jonë për të vazhdua shoqata, për të pas, duheshte 2 ose 3 të mbesin për shoqatës së vjetër, të keshim vazhdimësi, se i kemi ditë edhe punët që shkanë shkuar për para, për shembull. Si lindi ideja kësa e shoqate, që e më shumë? Po, kjo ide ka lindu kështu. Unë do t'jesha pak ma i realt edhe do munduhem ta spjeguj në pika shkurtra. Këtu ka artë një kërçovar nga Kërçova, e ka emnin Bekim Adili, është iniciatori i parë që e ka morë këtë iniciativë për të formu kështë qatë. Jënë bërë disa takime, e më në fund për shemë ja arritëm që të mblidhemi aktivistët kuptohet në baza vullnetare, edhe kështu që umblodhëm në një vend aty me një lokal edhe u bën të zgjedhjet e kësaj shoqate. Cilat janë ato vështirësitë që ju asni këtu me shoqatën tuaj? Unë do të them ne vështirësi nuk kemi shumë, pa shumë ne mundohemi të bëjmë aktivitet. Ne vështirësi kemi, ne shoqata ka nevojë për dikma. Shoqata juën ka nevojë për aktivista në baza vullnetare. Edhe sidomos të ketë ri, të ketë studenta, se këtu ka shumë kërçovarë në Zvicër, janë 10,000 kërçovarë, edhe ka nevoj të vinë të bëtë reforma në shoqatë. A e ndihmojnë kërçovarët të shoqatën? Po, kërçovarët e ndihmojnë shumë shoqatën, dhe ne kemi sponsor të shoqatës, edhe ka antarët e vetë, edhe pse nuk është mi numër kushtë di sa shumë është, ai deri 150 vjet kemi ne antar, por ne kemi sponsor shumë, të cilët me të vërtet, me gjithë qef, e ndihmojnë shoqatën. Ju keni edhe një grup artistik, mund na flisni pak më shumë për formimin e grupit artistik? Me zi prit një Arjan të full për grupin artistik, se gjithë kjo punë e kësaj shoqate, për shemë është lodhje, është një aktivitet në bazë vullnetare, mirë po kur ky aktivitet për shemë, kur urzohet me një grup artistik, si që është ky grupi jonë artistik, është knaqësi. Na këtë grupë artistik kemi formuar, ekzistojnë aty janë 20-30 fëmijë kemi që vazhdojnë. Ato janë këtë fëmijë të lindur në Zvicër, e vazhdojnë për shembull valle kërçovare, valle shqiptare në përgjithësi, vazhdojnë shotën për shembull, është kënaqësi se ai ka lindur këtu në Zvicër, e vazhdon, e ai është një fëmijë që nuk ka semilot kurrë. Atë ta garantoj. Ktu është qëllimi i kësaj shoqate.
A kuptoni? Këtu është qëllimi se ne gjithë kjo aktivitet bëhet për këta fëmijë. Për këta të ri që janë këtu, të kyçen në shoqatë. Në shoqata nuk vjen vetë ashtu të rri këtu me mua se ku do të taqirë aktivist për shembull, po ai do të mirret me një aktivitet. E këtu është ky grupi artistik që është formuar për shembull, ata bojnë dy herë në muaj të ushtrime kanë. A kupton? Edhe marrin pjesë në aktivitete të ndryshme për shembull, herën e fundit kemi qenë kur ishte pavarësia 8 vjetori i pavarësisë së Kosovës, kemi marr pjesë me grupin e juon bashkë me shqiptarët e Kosovës. Kjo ka qenë një kënaqësi e madhe. Puna më e madhe dhe njëherë që shubosh këtë vjet është kompletuar veshja kombëtare. Ne jemi munduar të jeshim më afër asaj kërçovare, se kemi pak më na e kemi edhe për kërçovarët e kanë të vetën veshin e vetë, për shembull, si ata të tinë vetë ka, çka ashtu. Edhe jemi munduar ta kompletuojmë, edhe ne jemi shumë të kënaqur dhe i falenderojmë të gjithë ata që kontribuan në drejtim. Më përpara se kishit nivelin. Nuk e kishim në nivelin. Jo, ishit të veshur shqip normal me veshje kombëtare shqiptare, po të përziera. E këtë vjet për shembull është u bë mundur për shembull, e morën iniciativën on vet, të ndihmuan edhe shokët, po shkova vetë në Kosovë, u tregova edhe përpara aty ku volëm ne, edhe bashkë me shoqen e ime për shembull ne e bëm të mundur, i porositëm atje, e gjetëm atë për tirë që ç'është. Edhe un duhet t'i falenderoj të gjithë ata që ndihmuan, ndihmuan një nën neve nga fshati Greshnica atje, i kom të foton këtu për shembull, na ndihmoi ajo, kuptohet me parë, po na bëni shumë punë. E kemi këtu për shembull një çanie, çanien ajo ka ndihmuar në bazën vullnetare bashkë me shoqen e ime, a? E kështu që ma në fund u kompletua se duesh edhe kjo edhe ajo, edhe ma në fund e kompletuan, edhe kemi një grup që mundemi të dalim për para publikut shumë mirë. Zakonisht ku performoni me këtë grup artistik? Po ne pikë së pari performoni të ne kemi manifestimin tradicional të kërqovarët e kemi ne, çdo vjetë e kemi në nëntor atërë. Përveç ati manifestimin? E tani kanë edhe kërqovarët se këtu janë të formuara shumë shoqata tjera, humanitare, që jemi ne shumë kërqovarët tu, marrën pjesë edhe në për ata shoqata tjera, edhe kemi marrë pjesë në do si u tregova në manifestimin e kur ka marrë 8 vjetori i pavarësisë. Po ashtu ne kemi marrë pjesë këtë vjet në një bibliotekë. Në bibliotekë kanë pas ata 5 vjetorin e themelitjes të asaj biblioteke, a? Aty në bibliotekë janë mbi 20 gjuhë përfshihen aty, a? Ajo ka të bëjë me integrimin e të huajve në sistemin zviceran. E kështu që ne aty kemi marrë pjesë na me grupin e juon, kemi treguar traditën tonë, vallat tona, sidomos veshin e juon. Afër meje ndodhet dhe Florim Useini, është nën kryetari i shoqatës Kërcova. Florim, përshëndetje, është kënaqësi që ju kam edhe ju në këtë bashkëbisedim. Jeni një nga personat kyç të kësaj shoqate, kësaj shoqate që tashmë u bë vite që vepron këtu në Zvicër, dhe me punën tuaj të palollshme, emri juaj përmendet aq shumë sa s'ka. Faleminderit, një kështu që përshëndesën edhe juve për kontributin që morët kohë për na. Dhe vlerësoj. Unë kam derin që ndaj kontributin në këtë shoqat. Në kryetari është normal dhe si detyrë një pikë kyçe që është përgjegjës për administratën dhe sektorët e shoqatës. E bojmë me dëshirë, ka vullnet, dhe për këtë e kemi dhe na si në kryetar vullnetin të japim kontributin. Funksionimi i shoqatës funksionon normalisht, më thonë me sektorët kemi aktivitet nga më të ndryshmet, se cili sektor e ka të aktivitetin e vetë, edhe mundohemi që bëjmë sa më tepër që është nevojshme për vendin tonë. Normal, mund nga flasës pak për bashkëpunimet të shumëta që keni bërë ndër vite? Kemi bashkëpunimet të shumëta me shoqatat ndryshme, organizatat ndryshme. Kuptohet që kemi bashkëpunim të regullta me shoqatat të kërqovës humanitare që janë në Zvicër, dhe më thonë të fshatnave.
aty kemi bashkëpunim të mirë. Njëkohësisht jashtë shoqatave të vendit kemi po ashtu bashkëpunim të mirë me qendrën kulturore të Ministrisë së Diasporës së Kosovës, që përgjithësisht është Shukri Ramadani, njëkohësisht e përshëndesim. Kemi tepër bashkëpunime të mira me komunën në Vendlingje, që për krahje të veçantë ka dhënë ose ka kontribuar kryetari i komunës zotëri Fatmir Dehari, që përshëndesim fort. Njëkohësisht kemi bashkëpunime edhe me Kuvendin Shqiptar në Zvicër, që kemi takime të rregullta. Po ashtu tash njëkohësisht është themeluar edhe lobi atlantik shqiptar, domethënë në botë, dhe fillojmë bashkëpunimet edhe me ato, ti përkrahim. Kemi bashkëpunime me shoqatat si Motra, siç është shoqata e Kërçovës në Vijen, shoqata e Kërçovës në Amerikë, domethënë tash së shtypi më është themeluar edhe në Gjermani, domethënë çka funksionojmë me të gjitha shoqatat mundemi time. Po ashtu kemi shoqata edhe të Kosovës si kanë asamble të domethënë grupet artistike, shoqata kulturore siç janë Dardania edhe nga më të ndryshmet, edhe kemi bolt nevojë për bashkëpunim njëri me tjetrin. Përveç pjestarve nga Kërçova ose Kërçovarve, në shoqatën tuaj nuk ka nga qytetet të tjera të Maqedonisë ose qoftë shqiptar nga qytetet të ndryshme të Shqipërisë ose të Kosovës. Është e vërtetë, me që nga vetë emri është shoqata kulturore Kërçova në Zvicër. Më thonë, jemi veç pjestarë të Kërçovës, por na mundohemi të kuptohet që vetë së mundemi të jetojmë, duhet të kemi bashkëpunime të tjerët, dhe një ndrasht është që mundohemi të shtrim sferat me bashkëpunimin në përmjet bashkëpunimit shoqatave tjera, dhe ashtu bohemi një kom shqiptarë, dhe themë më shkort. Këtu, në mbrapa nesh, ndodhen në disa foto që kanë bërë me aktivitetet tue, mund të na flisni pak më shumë, rreth aktiviteteve të ndryshme që keni bërë në Zvicër, po jo vetëm, dhe fotot klasin vetë, po e mira është kur të shpjegon edhe dikush tjetër, dhe aq më tepër kur ai dikush tjetër është në brëndësi të gjithë aktiviteteve si që shohim ne këtu në brapa nesh. Se një nga poshtë kemi grupin artistik që qatës, që ka marrë pjesë në për 17 shkurtin, për pavarësinë e Kosovës, në qendrën e Ministrisë të Kosovës, që muaj tash në Cyrik. Po ashtu kemi ma poshtë këngëtarët kërçovarë, të veshur me traditën kërçovare, që kanë kënduar këngë të pasta kërçovare, dhe në manifestimin 2015 që mbajt, po ashtu kuptohet fotografit grupit artistik në manifestimin tonë. Zonjës Shukri Ramadani, që më pas një dark pune me djetha shëqatat, kemi marrë pjetë, dhe dhurot një dhurat nga kryetari shëqatës Begzat Limani. Po ashtu kuptohet kemi personalitetet që kanë marrë pjesë në manifestimet e më hershme, si që është i njohuri Milush Kabashi, më thonë duke dhurat dhuratën. Po ashtu, këto është një prezenca ime që kom qenë musafir pa të anderin të jem në manifestimin e shëqatës Kërçova në Amerikë, më thonë. Edhe njëkohësisht në Amerikë kemi pasur një takim pune me shoqatat e vendit dhe komunën në gjatë kohës time atje. Edhe kuptohet kemi edhe shumë personalitete siç është këngëtari Duli, këtu e kemi pasur piktorin e madh Omer Kaleshin. Një ndër ata manifestimin e fundit 2015 morën pjesë patëm derën të jenë në mesin ton gati krejt mjekët kërçovar që kanë krijuar sukseset në Zvicër. Ishi patë mësafir, është kryetari i shoqatës në Amerikë, ati po ashtu kemi pasur derin edhe zotit Dashnime Bibi, gazetar i njohur, ka morë pjesë në takimin tonë, që i dhurun pashtë një mirëjohje të dhuruar, edhe kemi edhe të këngëtarve të ndryshme, si që është Silva Kungbardi, Dafi, edhe shumë personalitetet qirë që jenë përfshi për në aktivitetet nga më të ndryshmet, artistë, për shumë të që është Ilire Selimi, një ndërtohën në Paris, aktori në Paris, moderator Adem Karaga, edhe shumë personalitet e tjerë që përfshi në këtë kohë të shkurtër. Edhe me të vërtet është një kënaqësi kur ki personalitet nga më të ndryshmet që kanë përfaqësojnë Kërçovën në Zvicër. Edhe me të vërtet është e ndershme kjo.
Zoti Resul, ju jeni dhe sekretari i shoqatës Kërçova, mund na tregoni sa pjesëtar ka shoqata juaj, mund na tregoni pak në sa sektore ndahet kjo shoqatë dhe të flasim pak më shumë dhe rreth aktiviteteve që ju bëni zakonisht, jo vetëm tu, po ju shkundani siç kemi marrë një informacion edhe bursa në vendlindje. Po patjetër, Arjan, shoqata kulturore Kërçova në Zvicër ka 13 antarë të kryesisë, do thonë përveç kryesisë ngushtë, kryetarit, nën kryetarit, sekretarit dhe arkatarit, ka gjithsej 13 antarë të kryesisë, ndërsa shoqata prafërsisht, do thonë ndryshon prej vitit në vit, ka prafërsisht 150 deri në 200 antarë të shoqatës, të cilët neve i llogarisim si familje, jo vetëm si antar, por si familje. Dhe më thonë, se cili antar i shoqatës që paguan antarësi në shoqatë, automatikisht edhe familja e atit pjestari bëhet antar në shoqatë dhe në këtë formë i angazhojmë antarët dhe familjet e tyre në për sektoret të cilët posedon shoqata. Shoqata posedon shumë sektor të cilët ne jemi munduar që t'i aktivizojmë. Për momentin më aktiv është sektori artistik, sektori i sportit, sektori i grave. Më përpara kemi pasur edhe sektorin e studentëve, i cili për momentin nuk është shumë aktiv. Dhe këto sektor funksionojnë në formën që për secilin sektor përcaktohet një përgjegjës i sektorit dhe pastaj ai ka njerëzit të cilët i ndihmojnë që bashkarisht kështu të mund të funksionoj sektori. Përveç kësaj, këtij aktiviteti që e bëjmë këtu në Zvicër, ju e përmendët edhe ndihmën që ka bërë shoqata në vendlindje. Në vendlindje shoqata përveç aktiviteteve humanitare që ka bërë, domethënë në ndërtimin e shtëpive, në ndihmën personave në nevojë, familjen e nevojë, si dhe për objekte infrastrukturore në Kërçovë, ka ndihmuar edhe studentët, dhe më thonë një grup studentës të cilët i ka financuar prej fillimit të studimeve, prej vitin e parë, deri në përfundim. Pra janë 8 studentë të cilët i kanë përfunduar studimet tashmë, dhe më thonë këtë vit ka qenë viti i fundit që i kemi financuar, dhe të cilët janë shumë mirë njohës dhe ne mendojmë se kemi bërë një punë shumë të mirë në atë drejtim, se të investosh në dije me të vërtet është sukses dhe është merit. Si është bashkëpunimi me shtetin zviceria i shoqatës tuaj? Po, edhe në këtë drejtim, ne si shoqat jemi munduar që të jemi komfort ligjeve dhe rregullore dhe standardeve të këtij shteti ku jetojmë, pa tjetër. Zvicra në përgjithësi është një shtet shumë demokratik, si që dini, dhe këtë çështje në shoqatave e ka të rregulluar në mënyrë shumë precize me ligjin zviceran, dhe ne jemi munduar që të jemi komfort këtij ligji. Pra, pikë së pari shoqatën e kemi regjistruar në mënyrë të rregullt në komunën e Vilmirgenit, këtu tash ku jemi prezent ne, e kemi marrë edhe objektin e zyrës këtu dhe domethënë jemi pranuar të barabart sikur edhe shoqata të tjera zviceranë të cilat funksionojnë në këtë rreth këtu. Dhe ne jemi munduar që përveç punëve tjera, domethënë një synim i shoqatës tonë përveç aktiviteteve tjera është edhe integrimi i shoqërisë, mendoj, i shqiptarëve që vijnë nga Kërçova, që janë pjesëtar të kësaj shoqate, integrimin në shoqërinë zvicrane. Pra një integrim i kontrolluar në atë kuptim që për shkak se e dim se neve na kanoset asimilimi këtu, si domosdoshmë gjeneratat që vijnë mbas, që rriten këtu, që lindin edhe shkollohen këtu, ne mundohemi që atyre ja përcjellim kulturën, traditat, zakonet shqiptare, që ato t'i dinë që vinë për një vendit, dhe më thonë, shqiptar, por në asnjë mënyrë të mos bie në kundërshtim me ligjet të cilët në këti shtete që jetojnë.
Zoti Sadin, ju jeni dhe arketari shoqatës Kërçova, mund të na tregoni pak se sa vështirësi asni në mbledhjen e financave, në mbledhjen e financave për këtë shoqat, që ju kohët e fundit e keni manaxhuar aq mirë sa ska. Ju faleminderit për pyetjen e juaj. Jam Sadin Emini, nga fshati Leshnic, komuna e Kërçovës. Që 4 vite me radhë, domethënë arketari i shoqatës Kulturë Kërçova në Zvicër, problematika nuk kisha thënë se ka probleme, domethënë për të mbledh tollat, kemi edhe të sektore të ndryshëm. Fal të gjithëve, u qoftë ju faleminderit të gjithë sponsorët edhe antarët e shoqatës. Për harxhimin e tollave, domethënë kemi sektore të ndryshëm të shoqatës që i kemi domethënë ku i shpenzojmë për shembull si turniri, manifestimet në sektori grave, në sektori artistik, mediatik e tjerë e tjerë. Pyetje tjetër unë? Si mlidhen këto tolla? Ta tolla mlidhen nga antarësia duke paguar antarësin e shoqatës Kulturë Kërçovës Zvicër në Zvit 50 frank. Ekziston edhe sektori, do me thënë që jon i sponsorve. Sponsorët si pas dëshirës paguen edhe ata, edhe i mlidhin tolla që kështu edhe mrapa funksionon bugjetisht. A ka sponsor të regull? Ka pas sponsor të regullt edhe ka të regullt sponsor. Ju falemderoj të gjithë sponsorve që në ndimojnë. Unë jam Nasir Limani, jam përgjegjës edhe grupit artistik të fëmijëve të Shoqatës Kulturore Kërçova Zvicër. Përgjegjës ashtu dhe bëjmë gjirimet çka gjithë rreth shoqatës, manifestime ose diçka çka me rëndësi, marrim pjesë në çdo gjirim edhe me fotografi. Për mua shumë me rëndësi si ngjirimet edhe grupi artistik që ka fëmijët vallëzojnë vallë shqip edhe veshje shqiptare, veshje kombëtare, që më sa rrot traditat tona edhe vallët e gjuhës juaj në shqip. Në këtë moment e afër me është një nga doktorët më të quar shqiptar, kam nderin që sot e kam afër me, është zotri Florin Cuculli, është doktor në klinikën e Lucernit, është doktor kardiolog dhe një person të për i respektuar në Zvicër, por ai sot do na flasi për përkrajen e ti që bën për shoqatën Kërçova. Përshëndetje zoti Florin. Faleminderit që keni ardhur të na vizitoni këtu në Zvicër. Edhe për mua është një nderë që të përkrah shoqatën dhe që kemi edhe mundësinë ta sqarojmë këtë përkrahje për shoqatën. Unë besoj se përkrahja ime është përkrahje modeste, për shkak se jam i angazhuar me aktivitete profesionale, familjare normalisht, por e konsideroj shumë të rëndësishme që një shoqatë e tillë të përkrahet, për shkak se një mënyrë ne në Zvicër kemi ardhur për të qëndruar këtu. Janë bërë tani më dekada që jemi këtu. Babi im shembull ka ardhur këtu për disa vite dhe kam menduar se do kthehet, por ne mbetëm këtu. E tani detyra jonë, sidomos e gjeneratës time, është që në një mënyrë të mundohemi që kultura jonë, gjuha jonë, traditat tona të mbijetojnë në këto rrethana që janë më të ndryshme se ata që janë në shtëpi, dhe besoj se një shoqatë si e këtij luaj rol kryesor që të ruajnë këto tradita dhe të mbijetoj në një mënyrë kultura jonë edhe këtu shpresoj për jo për dekadë, për dhe për shekuj. Zoti Flerim, si që thash pak më parë, ju jeni një doktor të e për i shquar dhe të e për i kërkuar. Si gjeni kohë që të përkrani
shoqatën Kërcova. Normali ju jeni edhe nga Kërcova, po nuk e haroni asnjëherë vendlindjen tuaj dhe për krahun edhe këtë shoqatë. Po, koha është për vërtet një problem i madh, për shkak se zakonisht unë 1 deri në 2 vikende në muaj jam kujdestar në kardiologjinë invazive. Më thonë, ajo më limiton në një mënyrë, por besoj se gjërat janë të rëndësishme për një person, për ata duhet të marrësh edhe kohë. Do më thonë, duhet të vendosen do prioritete, dhe për mua shamull në një mënyrë, ky aktivitet tani sot është bërë një prioritet, edhe prandaj është anuluar një termin tjetër dhe të realizohet ky termin këtu. Do të thonë është çdo herë dhe pyetja e sa është e rëndësishme një punë. Për mua personalisht unë besoj se është një punë shumë e rëndësishme, për shkak se siç e thash edhe më parë, në rase nuk angazhohemi ne, atëherë kjo do jetë diçka, da se marrim një mënyrë pasive, atëherë me pasivitet do të tretet kultura jonë këtu, edhe ajo nuk do jetë ndoshta një tragedi e madhe për individin, mirë po për ne si shoqëri, për shqiptarët, kjo do ishte një tragedi e madhe. Prandaj unë besoj se tani, sidomos si baba i dy fëmijëve, që në një mënyrë kam edhe frikë se ata do ta humbin identitetin e tyre shqiptar, identitetin e tyre si kërçovar, ajo më çon që unë të angazhohem edhe që të mbjetoj edhe më të që ajo që na bën neve të jemi sot. Ju si një person eminent, si një doktor tashmë me një karrierë goxha të pasur, cilat janë ato mënyra që ju përdorni për ta bërë akoma më të shquar shoqatën Kërcova? Si e prezantoni te kolegët tuaj mbase te dikush që bën një muhabet me ju dhe ju krenoheni për këtë shoqat, krenoheni për traditën tuaj, krenoheni dhe me qytetin tuaj, krenoheni me gjitha ato gjëra që kanë të bëjnë me shqiptarinë? Unë jam angazhuar në shoqatën ka, do më thënë, muajt e fundit, ose këtë vitit e fundit, 2015, do më thënë, nuk jam i angazhuar si shokët e mi që janë angazhuar tani me vite, ose gati një dekadë. Unë edhe kam jetuar dhe jashtë Zvicës për shkak të specializimeve, për shkak të angazhimeve të përta shumë që kam pasër, jam angazhuar tani më në fund, do më thënë, të shoqata. E tani, mënyra se si mund të përkrahun shoqatën, gjatën, është, si që thashe dhe më herët, është ndoshta një mënyrë modeste, mirë po, spaku, unë jam këtu kur shoqata do ketë nevoj për mu. Ajo nevoj mund tjetë nevoj që unë të angazhohem diku që shoqata shembul të bëjnë një aktivitet diku. Unë e kënja diskutuar edhe shoqata që do startujmë një seri ligjeratash për lëmin mjekësore, ku unë edhe mjekët e mi, kolegët tjerë, mjekë shqiptarë nga Kërcova, do flasim për temat ndryshme për bashkëqytetarët tanë, që ata shembull ta kuptojnë rëndësinë, për shembull, e tensionit, rëndësinë, çka do të thotë këtë një njeri, një infarkt të zemrës. Do më thonë, besoj se do jenë aktivitetet këtila, ku unë si person, si individ, do angazhojmë që shoqata të ketë sukses, edhe të tërheqë sa më shumë bashkëqytetarë, sa më shumë kërcovarë edhe të tjerë, që të jemi së bashku, se besoj se qëllimi i kësaj shoqate është që ti bashkoj shqiptarët këtu, do më thonë që shqiptarët jenë bashkë me njëri qetri, se ajo do mundësoj edhe që fëmijët tanë njoftojnë, që fëmijët tanë kenë zhvillojnë aktivitetet së bashku edhe me të qi. Dhe unë mendoj se ju jeni ambasadori adekuat për prezantimin e shoqatës Kërcova. Kjo më nderon që e thua një kështu, besoj se do jem dhe unë do boj atë që është e mundur dhe atë që kam kapacitet dhe boj që kjo tjetë një sukses.
besoj t'ju ketë pëlqyer atmosfera kërqovare në Zvicër, ndërkohë jemi në minutat e fundit të emisionit 8 pa 5. Unë ju falenderoj që ishit besnik dhe qëndruat në televizionin Shenja, ndërkohë unë ju lë në shoqëritë recetës së ditës së sotme dhe deri nesër, miru pafshim.